Rama bën gati fulen qeveritare për Fatmira Hajdarin. Megjithse pas shkarkimit nga KPK i zhvyqtarja Fatmira Hajdari do të trajtohet me 60% të pagës për 2 vjet, duket se pagesa e saj me asistencë sociale do të marrë fund në fillim të muajit shtator 2020. Për këtë ka menduar dora vet kryeministri Rama, i cili ka vendosur ta punësoj ndërtuesen Fatmira Hajdari në kupolën e administratës së lartë qeveritare, duke i bërë karshillëk SBA-s që shpori me beting për korrupsion dhe shërbime ndaj krimit. Sipas informacionit, kryeministri Rama ndërmjet kallësuesve të tij i ka ofruar Fatmira Hajdarit 3 vende pune të preferuara në administratën e lartë qeveritare, me të drejtë të përzgjedhë postin që dëshiron. Postet e ofruara janë shefe e kontratave në OST, juriste në Ministrinë e Bujqësisë dhe specialiste koordinimi i ligjshmërisë në bordin e entit të regulator të ujit. Fatmira Hajdari ka zgjedhur variantin e tretë për shkak të pagës më të lartë, mundësive më të shumta për qoka e rehatisë më të madhe. Siç bën me dije burim informacionit, Fatmira Hajdari po përgatit dosje me letra personale, brenda së cilës nuk dihet nëse do të deklaroj shkarkimin nga detyra si gjyqtare për pasuri të palishme. Ligji përcakton që pas shkarkimit me veting për 15 vite radhazi nuk mund të punësohesh në profesione të lira drejtësie si avokate notere, por as në administratën qeveritare dhe të pushtetit lokal. Mirë po këtë ligj nuk e zbaton vetë kryeministri, duke e bërë Fatmira Hajdarin pjesë të qeverisë, me post brenda një shërbimi publik si enti regulatori i ujit RU, ku qarkullojnë miliona euro fonde nga buxheti i shtetit, investime, projekte, kontrata e të ardhura nga 52 ujësjellës kanalizime. Mos u çuditni, por sipas folesës së re qeveritare që i ka përgatitur Edi Rama, si për koincidencë, Fatmira Hajdari do të jetë në një zyrë me sheiken Elona Kana Biba, gruan e denarit të KQZ. Nëse Fatmira u shkarkua për pasuri korruptive, Elona Kana u dorëhoq nga detyra këshilltare gjykatës së lartë, vetëm 24 orë para se të përballej me procesin e vettingut, për shkak se ishte e zhytur në pasuri të zeza. Tashmë dy pasanikët e shkarkuara nga vettingu do të jenë bashkë në Ministrinë Balluku, brenda zyrave RU e Komisionit Kombëtar Shtetëror, regulator të sektorit të furnizimit me ujë dhe largimit të përpunimit të ujrave të ndotura.